civile atyre, që tregon që jemi në një stabilokraci. Pastaj çfarë duhet? Domethënë ka arritur kulmi. Çfarë do ndodhë tjetër që të kuptosh që këtu nuk ka më demokraci. Domethënë që këtu opozita çfarë do që bën, opozita e përmendur e ka të pamundur edhe për shkak të problemeve të saj, që realisht të fitoj një besim. Dhe mua më ka ardhur keq për Salianin. E di pse më ka ardhur keq. Sepse edhe e njoh aktivitetin e tij publik dhe politik, më ka ardhur keq sepse kjo që i ndodhi e kam parë të vetmuar. Pra imagjino një deputet në çdo vend tjetër, në Perëndim ose edhe në Lindje, të dënohej për fjalën e lirë dhe të mos kishte reagimin e duhur nga shoqëria civile, nga media, nga ndërkombëtarët, nga të tjerë. Dhe kjo tregon një dramë. Megjithatë ka pasur solidaritetin e kolegëve. Po, meqense e quaj të një deputet të vetmuar. Po mos e kishte edhe këtë pasaj vaj me det. Por çështja është se flisi për një konglomerat fajsish. Po. Por nuk e fusi opozitën në listën e fajeve dhe as në listën e përgjithësive. Madje as në listën e kreativitetit të munguar, ndoshta edhe këtij boshlliku të lënë për cilin po flisni juve. Alba, unë tendoj të jem realist. Unë mendoj që çdo gjë është piramidale. Absolutisht opozita ka përgjithësit e veta. Por këtu përgjithësi numër 1 është ajo që është në kryet pushtetit, i cili ka pasur një plan dhe një projekt konkret për shkatëruar opozitën dhe ja ka dalë. Sigurisht opozita kjo që mbeti ka diskredituar të veten e saj me shumë prej vendimeve politike. Para një viti ne pam sërish një aksion të ashpër në parlament, të cilën e mbylli pasaj në formën më banale të mundshme, me një dy komisione parlamentare, me votimin e një sistemi me lista të mbyllur të propozuar nga opozita dhe me rënda ishte votimi i amnistisë penale që uliruan ose përfituan rreth 100 individ që ishin dënuar për korrupsion. Cilët ishin dënuar për korrupsion. Dhe madje edhe e mohonte opozita këtë gjë. Ndërkohë e pohonte spaku. Do të foli për pabesi opozita në. E mohonte. Pra këto elemente sigurisht e kanë humbur besueshmërinë opozitës. Mos u ndoshta prandaj nuk frymëzon dhe nuk jep pritshmëri as në një moment të tillë kur ne themi se diçka duhet bërë por duhet reaguar. Te mungesa e frymëzimit ka shumë elemente. Është kjo besueshmërisë e para, por unë mendoj që duhet themi të vërtetën dhe mendoj që opozita në radhë të parë është në këtë gjendje pa besueshmërie, flustrimi, pamundësie, sepse pushteti ka goditur aq fort, e ka denigruar aq fort, e ka sulmuar aq fort sa ajo e ka të pamundur të ngre kokën. Shtuar këtu pasaj gabimet e veta. Pra, është kështu se ky është investimi i pushtetit të zonës. Nuk e konsideroj që kemi të pamundur. Patjetër kemi pasur konsekuenca, është një opozitë më sulmuar në 34 vite dhe vazhdoi të besoj që opozita është sulmuar nga një majorancë, një pushtet ekzekutiv, është sulmuar nga një pushtet i gjyqësor, nga një pushtet legislativ, nga një pushtet mediatik, nga të gjitha organizatat, pothuajse shumica e organizatave të pambarura që ushqehen në mënyrë të vazhdueshme nga kjo qeveri dhe është sulmuar në mënyrë krejt pa drejtë. Po të shikojmë, ne kemi liderat e opozitës që kanë lënë pushtet në 2013-ën, janë në hetim dhe gjithë mediat merren me liderat e opozitës që pas ka qenë, për shembull, zoti Berisha, pas ka lobuar për të miratuar një ligj në 2006-ën, se duket edhe qesharake, e kupton, deri në nivelin e sulmit të pushtetit, ka lobuar për të bërë një ligj në 2006-ën, sepse dim, korrupsioni pasiv ka të bëjë me shfrytëzimin e pushtetit dhe të karrikës, po themi, të pushtetit ekzekutiv, në mënyrë që dikujt të përfitosh nga dikush favore apo premtime. Dhe të mendosh që dhëndri dhe vajza e kryeministrit, për ligjin e lobuar në 2006-ën, i ka premtuar që në vitin 2023, do të paguan të shërbimi shëndetësor. E kupton sa qesharak dhe sa e pa lidhur dhe e pa qepur është kjo dosje. Pra mjafton të thuash këtë fakt, që kallëzimi është bërë në 2020-ën, për një ligj të lobuar në 2006-ën, dhe që prova që sillet, është prova në 2023. Mjafton të thuash vetëm këtë, për të parë sa qesharak është dosja për zotin Berisha. Për pos pasaj gjitha instrumentat kushtetus të garancisë deputetve që nuk janë garantuar në rastin e zotit Berisha. Apo një çështje gjykuar e zotit Fatmir Mediu, apo përfaqësues të LSI-s. Pra, ne kemi një opozitë të sulmuar në mënyrë të vazhdueshme, dhe që pak nga pak, pa tjetër, konsekuenca trevjeqare të ndasis brënda demokratve, të coptimit deri në fund, deri në themelet të partisë dhe ringritjen. Dhe ringritjen. Majorancën e sulmoni. Nëse ne do t'i kthehemi një logjike, më fal, majorancën e sulmoni ju thotë zotëri? Ju e sulmoni.
Majoranca sulmon në mënyrë të vazhdueshme opozitën. Majoranca është në pushtet. Majoranca vjen. Majoranca bën vota. Majoranca merr zgjedhjet në tavolinë. Në tavolinë ne guxojmë përdorim fjalën dhe denoncimin dhe për fjalën tonë ne shkojmë në burg. Për milionat e vjedhura dhe abuzimin me pushtetin, ata vazhdojnë shfrytëzojnë pushtetin. Por edhe është Shqipëria, drejtësisë jo Shqipëria, ti denoncimeve tuaja Shqipëria, meqense u thot kush i sulmon, meqense ata po ku i ke këta njerëz në drejtësi? Ku po i ke këta njerëz burg? Unë nuk i uroj askujt, të shkojë në burg. Janë 111 vetë. Lëre se këta janë lojrat e Edi Ramës, un flas. Edi Rama është kryeministri. Ju mendoni që Edi Rama nuk e din për inceneratorët? Ju mendoni që Erion Veliaj nuk e din për 5D-n? Jo, mor zotri. Kanalin e KDT. Jo, zotri.